Të paktën 7 persona nga fshati Kafaraj i Firit janë paraqitur mëngjesin e së shtunës në spitalin Arenal me probleme gastrointestinale. Të shtruar në spitalin infektiv, banorët thonë se kanë shfaqur shenja helmimi pas konsumit të ujit të pishëm që e marrin nga një burim në fshat. Kanë ardhur plot do të urgjencë. Ja tu shtruar, ti kanë ardhur kanë iku. Sa problemi nëse vin, kanë edhe ujësinë, po kanë një çesën poshtë ata me të burimin e vet. Kupton, ka vite me shekuj që pinë atje, domethënë, fshati. Ne pa pritur. Kodi bëjnë analizat atje, asaj çesën, kemi çesën ujin atje. Se kupton nga se ka ardhur për shembull. Ne dim që erdhën me kriza për shembull të forta. Son nga uji. Fitën nga uji. Tash dalë një drejt diçka nga se ka atë do. Nga ana tjetër, mjekët pohojnë se simptomat tek shëndeti i pacientëve të njësisë administrative Frakull mund të jenë dhe nga ndonjë viroz. Njësej 7 raste me sindromin gastroenterit akut. Që janë, thash, gastroenteritet janë jashtëqitje të shpeshta, të vjella, me dhimbje koke dhe me temperatura subfebrile, me gjendje të përgjithshme të mirë. Se kush është shkaku i kësaj patologjie, normalisht ne nuk kemi të dhëna. DSHP-Fier ka marrë mostra nga uji që kanë konsumuar banorët e Kafarajt për t'i bërë analizat dhe të martën priten rezultatet.